Mirë po atë ditë, sigurisht, ka qenë një të gjithë kemë qenë si të hutum, si përgjumun, si nuk kemë dalë heret. Edhe ka orë vlovë, ushtori, s'ka qenë me neve pas liju. Qka pa pritë një këtu jo? Që s'u e dilin malë? Dëshmori. Dëshmori. Dhe të qërë e kom pru pak milë. Gatuni ka pak milë edhe dilin malë. Ne i thamë që po dalën veç një vlo tjetë, një bukë është të pikë, të morë me vetën malë. Okej. Okay. Pelaj ka t'kine më të mësën, me gjyksorë, me vesh, i ka hikqësorë, po përshaj pak, tha ditë. Në kanë në hetu, në kanë hetu. Në kanë hetu, aty, ka qenë shpia në qësh, qësh të rrugve, dy rrugve kështu. Edhe ka qenë si gardi i bim. Edhe ata kanë ordhën, qatë shpejt kanë ordhën. Sërta sërbë në kanë rëzeku të qedhe. Edhe njeri ka qenë jashtë edhe ka të gjuhë. Po ka afruat ato gjujtë. Të në rëthun edhe kujtuat si sëtë vlofët për hajë kuftë. Edhe i ka vendru të gjyksurët, ka shtërëngu, ka moromen e ka përti edhe për hajë kuftë. Edhe kanë fillu të dilni asë një, mos da boni më dërzum. Mi po ne kur kem dollë, në borë, burri madhë, kem fillu, cili ka dollë, ka fillu drejt me shku të gardë, edhe me kalu dhe me hinë malë. Ata të kanë qenë vendëst. Ne kem metë mes shpisë edhe gardë, të më thonë, në borë, në komë, të shplut, kërkës një asim, edhe kush ka dollë, kanë gjujt. Ju se këne ditë asë kujnë pozicionu? Asë se këne ditë kujnë pozicionu, të mrena, edhe nuk kem gudzu me dollë gjithë për herë, ata gjujshin në dakonesh, më neshë me dollë gjithë herë, nga njoni gjithë do minutë. Ka pak, mundum me fillu me shku nga lartë shpijat e tjera që ishin, mi pa ati nga këshin zonë ditën njo, me mitrëlesë atje, edhe ajs nalon ka një nëjnë. Edhe vlo u dole prej shpijat, u dole edhe që ka drejtu në bashkë që ati që gjujke me mitrëlesë, nuk të i për. Para i ka gju, unolej për momentin. Edhe një ndolë, rrën një ndolë. Unë i para fundit i kulim ku të dole. Edhe dhe ju motha, dhe i thash, kulim dole, qa ke me po në përabor, në të momente, qa kishe me po. Baba ishme i plagusën, në dy gojtë, edhe mi gja ishme i tullë, plagusë ma larkë. Njeri ma kërmonit atë gjemajke, e kështë nuk në gjakës, që mu mi kështë nuk. Edhe, kam fillu në të bo leqe, të bo, së mos më mërë plumat, e ju më pru nga të gardë, që atë nërë gardë, mirë po, që ato e këshëm pak si va mbëruj. Edhe, e kom po vlamë në vogël, ofër, bra. Në atë momente, kam këshyrë, që ka me bo, që ka me amojtë. Një vlo tjetër ishmit, ofër, vlo tjetër pas liju, të luftu me ta, kanë të regu, së do më dojnë ma vënë, më kanë të regu që të i gjujt, ata vi që ka gjujt, se në si ka po tjertë, për mes krismave, ka gjujt, ato 10 meta kanë qenë. Aj të u qunë tomë, në kamë, të u qunë omë, mësë dërëzëni, asë një gjallë. Muneke, aj ka mujtë më të rjekë, të u gjujt më të rjekë, se ata u, kur gjujt kaj, ata u që të seshin në roshin, për toke nuk, kanë levizmo. Edhe në atë ku, në qato krismë, a i kanë rru pozicionin, tash, i kanë gju tjertë ne, që i kanë rru bobën, në migje, i kanë plagus. U dojnë me gju këne, ta i përonë sjetër, e kanë po, edhe i kanë gju. Në të rëgo migje, atë kom po, me sytë mi, aftamonti, të i krisë aftamonti, që shëtë oralë, në kërë shmitë. Ma e ka rrëpë në gjakës, la i vugël, i shkoj i vramë. Boba, plagost, migje i plagusën, Gjeradini Aslani, ma kërmonlit, i plagusën, boba i vetë, e majte Rahimi, i ndjeri ka vdekë që nga 4-5 vite, e majke ndurë. Tjertë ishin me të ratë në për ora, shtoj ora, ku e modhë o bërë malë. Edhe, viso tjertë, djemë të migjës, dy djemë, migjës 16-17 qarë, ishin kalu gardën, ishin dojnë malë. Aj, i zoti shpisë atë, amni zoni, aj ka qenë teknikë medicinës. Lo medicinal, shpejthojmë, i ka shëru dhe plagosit ushtarët.
edhe ai ka dalin. Që ato krisma sari ka gjullo, ato ka lëvashu, ka bilir një onim, sot i kom këtsy mi shpin, kër kërë ropi gardit. Edhe ka pëskita në gjuhën e vetë, staj, si më nolë kam ikë. Edhe ka në rëkome atë jollin. Kombe ju hi male, ka umnu me ju hi këmullu. Edhe, në atë moment, u shiku për rrëdhë, ka, qa me bo, ka qenë një ploq, një podrom ato ishë një shpi, e njësë një shpi, ishë ploqën, në i nalë ka qenë dikun një meter, ati është pak ma nalë. E veqë kërë kom po, mi ploqë, gjuhën e vetë, për edajse, tërzavë. Edhe one, i këqyri vlonë, ishi 16 vjetë, 17 vjetë të mëjtë. No? Këj vogli që ke vro 16, shtori ka posë 27 vjeqorë. Poba ka qenë 54 vjeqorë. E kom këqyri vlonë të dridhë, se është ka qenë të mere. Ja. Shtori e kom dëgju kërë ka përtitën. Ose të rëzonjës një gjallë, i kishë gjuhë dy bomba. Dhe granota dore, ka gjujt, drejtim, ishin, kanë qenë me kombi, me kire, nër kombi o ka gjujt, dhe kanë piskit. Pazi, kujdes, bomba, veç e kapsula, kërstiti dyja, pëse edhe tjetra, nuk, shkrepen. Po të shkrepen ato, na mushën, dështa, të mo, dështa këshë mujt me ma pak, aso e pos. Edhe në i kom që duhurt. Kom po vlovë që i duhet në alë, saj nuk e kuptoj ke që përthojnë. Unë e kom kry ushtrinë Jugoslave, në të kohë, edhe ka paka shumë e kuptoj që edhe ta që i duhet, së kem që ka bojmë, 5 metra të nga gjuvë, pritë ka i sëpi që i duhet, si që isha në avrojke. Por është bëllë vërëmë të plagosëm, edhe që adë. Një përke farë situatë për sa minutar? Kërë shumë shpejt ka qenë, s'ka qenë ato 10 minuta. Ata e kanë rëdhe, në kanë rëdhe kullë, përga ditë, orë me bëllë, do më thonë veç vlovë vetën, ka luftu, vlovë vetën ka luftu atë. Edhe ju dërzu të ju dy të U dërzu në atë dy tjetë, me të ishin të ullën, ishin me të ratë, për gëstë, edhe ata që ishin për gëstë, ishin shtaj për tukë, ishin me të, edhe... Që në dollin ato tjetë? Në rëdhe kullë, në këmë, hajde, tha që, hajde, kopit, në ka bënë kapë, në afrumë, për ati pëdrumit atë. Hajde tjertë ka dole, hajde tjertë, hajde afro në shpejtë, edhe kush nuk afro e këtë gjujke. Mi frigu, ma afro, të kishë më në morë, do ishë në gjallë më në zonë, dhe në zonë në gjallë. Ato kanë fillu torturat. Ne kanë hje kjo Ahmet, i kanë deshë, ishat, i kanë morë dokumentat, me që kanë këshirë formalisht, edhe i më nëshë me i qky, kështu dhe i kanë gjuhë. E që ke aja i vdekë në i gjallë, se kur kanë shku në krejtë, kur kanë këthy, kanë këshy kushu dekë, kushu i gjallë, se kanë ditë, se vishë dokumentat i kanë po. Kanë qëtë dokumentat e ju, kanë mëndu. Kanë mëndu, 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 kanë m